është sot i pomë në rrugë, po dhe në kalimin, ku ka së qenë problemi së që mbohë dhe në fillim nuk është pagu rëzikë e policisë? Rëzikë shmeria e policisë është pagu në të kalimin, dhe më thonë rëzikë është heq me ligjin e pagave, është shumë e vërtit që ka pas raste kur për shkak të mungesave në budget, shtesat e policisë nuk janë pagu me ku mu në kujtuat në kohën kur kam qenë Ministrë e Finansave. Por ju pagu për thoni edhe në kohën e ujë kur një qenë Absolute, në qenë në Absolut, ka pas shtesa të rëzik Do të thot, shtesat e rëzik o heq gjatë këti viti me ligjën e pagave. Dhe mandej u është thonë politzve se do të regulohen, janë disa regulore të cilat po shqyrtohen e gjana tjera. Ka pas shtesat të rëzik shmeris edhe ajo shtesë është pagu dhe thonë, unë sot dhe gjoba deklaratën, po e di që shtesat ka pas vënesa, në periudat të ndryshme kohore... Se ka pasë në kalumin së cimit sindikatës që ka mungu uh, ka pas, sigurimet... Ka, ka pas vëni, ka, nuk ka pas sigurime shëndëtësore, ata kanë kërku sigurime jetësore, jetësor, sigurime shëndëtësore dhe gjana tjera. Nuk i mbasë në atë kohë, pëse nuk i mbasë në atë kohë, edhe sot kush problemi? Tani dhe gjani... E pëse sot mund të bënë nga kjo sjeveri, nga kjo sjeveri, ministre? Sot situata, mbitë gjitha dhe më thanë edhe situata e sigurisë... E para, do më thonë, ka plët gjanat e cilat nuk janë bënd të kalumin edhe duen me u bënd gjatë këti mandati, edhe ka plët gjanat që në këtë mandat nuk kanë me mujtë me përfundu edhe ka me artë një qeveri tjetër e cilat duhet dhe duhet me i bënd. Për shambu, nëse flasim për vitët 2020, 2020 do më thonë, i kemi qenë në kohën e pandemisë, nuk ka pas mundësi, kemi pas të hyra ma të vogla bugjetore, ka pas prioritetet tjera, ka pas na edhim, dhe thotë mas luftës e në qëfar gjendje infrastrukturore kemi pas vendin, edhe ka pas mungesat e bugjetit. Sot, kër po flasim, duke marë parasysh edhe gjendje në siguris, duke marë parasysh me qka po përbalen njësitët, si do mos njësitët e tila, është do mos dëshme që me të vërtet ju dilet në gra, me qenë të gjithë podim që të lavdrohemi dhe të jemi me ta prej ta saturave tona. A jënë të mund shme, po vjen? A jënë mund shme pagimi sigurimi vjetësore dhe të aty në shëndetësore, Pse nuk imbon ka lumen edhe a kosë sot a ka së mundësi edhe, a ju jep këtë të drejt, a së përdume me barë aletime, të drejt më rralë opozitës, dhe akterve që këni qenë e qeveristën e opozitës, të lartë atë kritikonit për gjendin, për dhe sasën kalume nuk u ba, dhe po vazhdojnë edhe sot, një të një të një të situatë. Një qeveri të më thanë gjykohet në kauzat me cilat ka ardhë, në pushtet, absolutisht, dhe të kjo ju i keni pa, sa për 15 vite, sa Levizia Vetëvendosje ka qenë në opozit, ka përkratit gjitha sindikatat do të thotë është ju e dini ka shku deri i ka dalë kohë me shku edhe në në tek minatorët në bulqizë edhe me i përkra. Do të thotë ndërsa sot ne i shohim se si ata i njërojnë. E dim që ka i kanë bëzë bashkut, ja kanë alë edhe financimin, gjë cila nuk po diskutohet sa duhet edhe konsideroj që është te për e rëndësishme, sepse pikrështë Ministri Finansave kanë alë financimin e zbashkut, Uh, për me e si organizatët të tjilë, uh, shifni si po një rohën sindikatat të do më thanë edhe të sektorit privat, edhe të sektorit publik, edhe të minatorve, edhe të policis. Arsyet do të tëtunë nuk du me u justifiku përse s'ka ndodhë në të kalumën, po ka pas mungesa bugjetore, si që thash, për shembul kemi pas përjuda kohore ku vendi uh, ka pas projekte 2 300 milionës në infrastrukturë, për shembul të azem në kohën kër është ndërtu autostrada Ibrahim, Ibrahim Rugova, së në kohën kër është ndërtu, do të thëtë uh, autostrada Arben Gjaferi, e gjanat të tjera nuk është që ka pas. Sot na nuk kemi asë një projekt të tilë, të madhe cili është duke ndodhe dhe i kemi në rrëdhë 640 milion euro, kanë qenë në bilancin bankar me 30 shtator të këti mujë. Përësërish e botë, e botë një paralele, anë... ju ka dojë covid në ndosë në atë kome shku edhe në bulqizmi, për rami në atërët e sotë. edhe këtë. Në anën tjetër, uh, po e përmendë dhe herë, pagat fuqia blirëse, e pagave, jo vetëm të politëve, po të të gjithë atë të punësuarve, qofë në sektorin privat, qofë në sektorin publik, para dy viteve, ka qenë shumë ma e madhe së sashësat, ka qenë për 50%, edhe unë edhe ju, që i frekuentoj marketet në baza ditore për me i blitë gjanat të cilat na duhen, për me mbajt funksionale, dhe më thanë vetën edhe familjen, na e dim që nuk ka produkte cili nuk është trajtu 50%, të pakten Po. jo këto produktet do të të cilat i blejmë në baza ditore. Nëse flasim për këto, se ndodhë që këto të cilat konsumohen marral edhe mund të kënë qmimet të, të ndryshme. Të, të ndryshme.